Sa po është konfirmuar që një ish koleg Ioni, kolegu Gert Bogdani, sa po ka ndruar jetë dhe ky lajm është besoj tronditës dhe shumë i rënd për ne kolegët e ti në Partinë Demokratike, besoj për kolegët e ti në kuvendin e Shqipërisë, prandaj unë kërkoj ndërprerjen e mbledhjes dhe shtyrjen e saj për një moment tjetër. Kërkoj mirë kuptimin tuaj. Po, të pret në paqe kolegu ynë i riu Gert Bogdani, ngushëllime nga zemra familjes ti, u pret në paqe dhe dritë shpirti ti. Faleminderit. Mbledhja ndërpritet në një moment të dytë dhe sigurisht që data ora do t'ju njoftohet. Faleminderit.